A e din ndonjë pikë të Bast Marketit? Po. Ku, hajde një të paktën. E ki rrugën e Gremës e ki një. Rrugë Gremës, këtu në fillim? Po. Po. Si je, e mirë? Mirë, te. Mirë, faleminderit. Jemi prej emisionit 05, prej nga jeni? Kaçanikët. Kaçanikët. Pse je sot në Ferizaj? Veç dola për qef. Që do për qef. Në rregull, emisioni 05 dhe Bast Market e ka një shpërblim për ty nëse më tregon a e shikon emisionin 05. Po. A e din ndonjë pikë të Bast Marketit? Po. Ku, hajde një të paktën. E ki rrugën e Gremës e ki një. Rrugë Gremës, këtu në fillim? Po. Po. Po, në doganat Kaçanikut, a e din që është? Po, edhe një e ki ka n'anën tjetër e ki rrugës Gilan, por n'anën tjetër ka Gilanin, do thonë. Sodovin. Edhe në Sodovin, po edhe këto te Busti ke maletimin ato n'anën tjetër. Lagje 3. Lagje 3. Po, realisht janë edhe shumë pika tjera, mirë po në pyta vetëm për një, ti i numrove 2 a 3, emisioni 05 dhe Bast Market i dhuron 25 euro. Por në kuponin, Faleminderit vetëm boj për kamerën, Faleminderit. faleminderit edhe vazhdo shikoj emisioni 05, vizito Bast Market. Faleminderit shumë. Respekt, përshëndes, kalo mirë.